Komisioni i Venecias mbetet si alternativë ende e pashfrytzuar nga palët në Kosovë në përpjekjet e tyre për kapërcimin e ngërçit institucional. Dërgimi i pikës 127 për zgjedhjen e krye parlamentarit vazhdon të mbetet pika kyçe në cilën bloku opozitar dhe PDK nuk pa arritur të gjejnë gjuhën e përbashkët. Kjo pikë sipas njohësve të çështjeve juridike në Kosovë mund të dërgohet në Komisionin e Venecias. Mirpo edhe për këtë ka disa rregulla që duhen respektuar dhe disa kritere që duhen plotësuar. Adresimin e kësaj çështje në komision mund ta bëjë vetëm Kuvendi si institucion shtetëror. Dhe presidenti Atifete Yahjaga, për dërgimin e saj nga deputetet e Kuvendit të Kosovës, sipas ekspertëve juridik, duhet së pari të arrihet konsensus mes palëve, në mënyrë që këshilla e dhënë të pranohet nga të gjitha palët.